Shikues të televizionit duke gjeni, shikues të histori suksesi, në përshëndetje shumë e madhe për të gjithë ju këtë që ndodheni. Po e nisim kështu vitin 2019 me një histori suksesi të një personazhi shumë të njohur në vendin ton, po në trojet shqiptare gjithandej. Bëhet fjalë për një muzicient. Bota artistike në përgjithësi e përdor termin maestro për të përkufizuar arritjet e lartë, a nivelin e lartë artistik të një profesionisti muzikor. I tillë është edhe personazhi i histori suksesi, maestro Astrid Staffa. Muzicient, njeriu i cili luan shumë instrumente me tela, i ka renditur një pas një duke i perfekcionuar, jo vetëm në kitarë, se gjithë të njohin si kitarist, po ai luan edhe në shumë, do t'i përmend gjatë emisionit, se në sa instrumente me tela luan gjithsej Astrid Staffa. Po në këtë pjesë të parë, fillimisht do ndalemi pak te jeta e ti. Dëgjojmë e shikojmë në vazhdim. Nga është me origjinë Astriti? Astriti me origjinë, nëse këthemi pas e tetë partë e mi, në fakt familja Staffa origjinën e ka nga Shqipëria mesme, gjithësisht nga qyteti i Elbasanit. Mirë po, si që dini, puna e apo fati shqiptarëve që gjithmonë kanë qenë të shkelën në aspektin politik, jedin hisë, nësë këthemi pas në ko. Baba im ka lindë në Maqedoni, kur ka qenë koha e invazionit apo e dëbimit të shqiptarve në vitet të mëhershme. Ndërsa, une kam lindë në Prishtinë. Dhe tëtë është një rrugëtim, është një proces shumë interesant, tëtë familja ime jeton, Staffa jeton në Maqedoni, në Gostivar të Maqedonis, ndërsa une jam i lindur dhe kam jetu edhe atje, po dhe këtë. Po me origjinu, nëse i bjen ku lind njeri, atëre i bjen që unë jam me origjin nga Prishtina. Në qëfar periudash ke jetuar në vendin të në të origjinës? Une në Maqedoni faktikisht po filloj procesin e më parshëm. Unë e thashtë dhe pak mërë që kam linë në Prishtinë edhe deri në klasën e 6 kam jetu në Prishtinë. Pastaj pas vitit 91 në klasën e 7 më saksisht kam migru apo kam shku me jetu në Maqedoni, në Gostivar. Kërë kam kry shkollën, në mëllon klasën e 7, klasën e 8, shkollën filore dhe më pas shkollën e mesme të muzikës, ku pastaj pas luftës në një farë mënyre, zemra ma deshti më këthy prapë në vendinje. Erdha dhe këtu, e kreva fakultetin, e tjere, tjere. U martova, dhe ta është normal dhe kam kriju familje, kështu. Si ka qenë për ty jeta në Prishtinë? Jeta, gjdo kund është e mirë, më varet për njeriut se si e konceptona të. Apo të themi më mirë, më varet për njeriut se qka bëm për të. Nëse njeri u punon për një tarme më të mirë, për një tarme më të ndryshme, nëse e gjenë rukëtimin e ti, nëse e ka objektivin apo të temi synimin e sakt, atëre në gjdo vend është bukur me jetu. Më s'flasim, Prishtina ka qenë kryeqendër, është kryeqendër dhe besi që do të mbetet kryeqendër, edhe mu po më zonë fakti që kote fundit ka pas një zhvillim të jashtëzakonshëm, jo vetëm në artë, po edhe në fushat tjera për shembull në të profileve të ndryshme. E për ne muzicientët, Prishtina është një mundësi shumë e mirë, sepse është një vend më i hapun, një vend i cili të krijon hapsin për me punu, me kriju, me zhvillu talentin, me zhvillu punën, me zhvillu karjerën e kështu me radhë. Çfarë mban mend më së shumti nga periudha e fëmirisë? Nga fëmiria mund të themi që kam kujtimet shumë të mira, shumë të bukura. Duke fillu prej akordeve, duke fillu prej festivaleve të ndryshme në atë kohën, të këthemi pas në Ish Jugoslavi, kur kanë qenë atëre përveç akordeve, ka pas edhe festivale, ka pas në televizion edhe emisionet ndryshme për fëmi, ku ku marrë pjesë së bashku me Arditin. Thjesht,
në një farë mirë më ka përcjell një fat i mirë, për arsye se edhe si fëmijë e kam pas jetën e ngjeshur në aspektin, themi, artistik për atë moshë. Se kemi qenë të preokupum me festivale, me kangë të reja, gjithmonë kemi qenë në hapë, dhe të thëtë e përcjell edhe në atë kohë trendin, punën e muzikës, punën e tekste. Unë e muajnë menë si fëmi që kom kalu shumë kohë në radio televizion, në Radio Prishtinë, dhe thëtë ku edhe i nëqizëshim kangët, pas taj është dashtë me u marrë me tekste, se në atë kohë kangët për me u zhvillu apo për me u bo, ka, është dashtë minimum 3 javë, ndështë edhe më tepër. Ka pas një proces pak ma që janë tjerë gjërat. Është kontrolu teksti, është kontrolu melodia, është kontrolu të tëtë në përgjësi projekti. Dhe më s'flasim me emisione që kanë qenë gjatë vitit apo për vitri, të tëtë, ku kemi marrë pjesë dhe marrë ditin, emisioni Shtatë Gjuxhe dhe Bërbardha, Djemët nga Kina, Fmit nga Afrika, e kështu shumë, kom me kujtu shumë gjana. Kam me kujtu shumë gjana. Pastaj udhëtimi me vllahën për festivalet ndryshme ku edhe në akorde, nëse fitojshim ose nëse fitonte ndonjë fëmijë, atëherë automatikisht bëhej si një farë lloj ambasadori për me shku me prezentu në atë kohë krahinën autonome të Kosovës në përvene të ndryshme të ish Jugoslavisë. Ne patëm fitu me arditin me këngën në belat e Stambolit, edhe e majnë menë që patëm bo kështu një turne balkanike, ku kemi marrë pjesë me fëmijët e vendeve të ndryshme nga Balkani. Thjesht kujtime të bukura, kujtime muzikore, kujtime të fëminis, kujtime gjë që edhe qaj fati mirë ka vazhdu edhe më vonë dhe po në përcjell fati njëtë edhe tash, edhe në këtë moshë. Cili është momenti më i vështirë që ke kaluar deri tani? Momenti më i vështirë. Paj, me thonë në artë momentet vështira, nuk, të themi, nuk është që nuk ka momentet vështira, se çdo puni ka të vështirësitë veta, po nëse marrim në muzikë, nëse marrim muzikë, atëherë momentet më të vështira janë ato momentet të cilat ne e presim për shkakun kur të kryhet performanca, të themin koncert. Se koncerti është një përgjegjësi më e madhe, edhe gjithmonë ne si muzicien kërkojmë nga vetja që me mundu me jep sadopak, të themi afër maksimumit, se maksimumi është problem gjithmonë me arrit njeriu. Po të supozojmë që mundohemi me dhonë 90% edhe me kry atë barën sa më shpejt, me dalë në atë pjesën e aplaudimit edhe me ushliru shpirtnisht. Atë në këto e momenti fakt më i vështirë një artistit është që mos me zhgënju publikun. Mundohemi me ju ofru gjithmonë publikut ardashës performancë më të mirë, e për atë duhet punë, kuptohet, se publiku pret nga artisti nëse vjen me të ndëgju në një farë mënyre, e po të respekton dhe ti dush me akthy atë të mirë me performancë edhe me kriju një ambient ku ai ndjehet mirë. Njëtë, momenti më i vështirë, po momentet vështira njëtë nuk e di, nuk kom pas, po të themi, momenti vështirë ka qenë momenti kur kom prit me u bo prind, me u bo baba, qaj moment ka qenë kështu pak ma, kogja ma me stres, gjë që nuk e kisha menu, themi hiq, që do tjetë ashtu, mirë po ja që në një farë mënyre jam i lumtur që e kom përjetu atë moment, sepse është, ka qenë, themi, gajle, njerë, si po lindë vajzën këtë rrasë që e kom Elinën, dhe si po kalon do të ajo procesi me shoqen, thjesht kom mendu për dyjat njëtë në kohë. E për veti sa kom pas stresa, ndeja mos flasim, po, ka dashti Zoti, gjithë ka patë përfundu mire, dhe tash faktikisht, për radhën tjetër apo për hera tjera do të jem më i përgatitur se kum kalu mat fazën e vështirë. Në cilën moshë ia vure syrin kitarës? Kitarës ose më mirë kështu të kthehem në gjenezë, të kthehemi pak në esencë. Unë si instrument të parë kam filluar me instrumentin tonë tradicional çiftelin. Interesimi për çiftelin e kom pas qysh moshën 4 vjeçare. Dhe të moshë 4 vjeqare, 5, unë vetëm kom fillu me lujtë
në qyfteli, më slasim pas taj në moshën 6 vjeqare, 7, apo po më kujtojt edhe në foshnjore, në qerë dhe kur këm qenë, jonë edhe, i kam edhe fotografit, po i kam edhe disa audio incizime cilat i ka bo baba jemi ndjerë, sa i është shumë i kujdeshëm prej në kohë, i ka rujt dhe të kret incizime tona, kret gjinime tona, në ka përcjel qysh fmi, kom lujt në instrumentin ton tradicional, ku e majnë me në atë kohë, apo të themi edhe kër i kom po fotografit e këto, kom majtë performantë muzikore, artistike, edhe në foshnjore me qifteli. Kom qenë me plis dë vogël në kokë, me qiftelin ti me shtu të dashur. Dhe me pas qiftelis, instrumenti i radhës ka qenë pianoja, cilën e kom fillu, mas pianos ka qenë gitara. Këto tre instrumente kam fillu prej moshës 3 vjetë i gjysë 4 deri në moshën 7 vjeqë. Që i kom marrë kështu të parat. Kuptohet, jam rritë në një familje muzicentësh, edhe instrumentet kordofone, apo instrumentet me tela, kanë qenë pranishëm tonë në shpejt gjithmonë. Që kështu, unë kom pas ku me u referu, kom pas një pik referimi, babajnë tim, i cili ka qenë pashtu një muzicent i jashtë zakonshëm, një interpret, një artist ndërtrall, që ka pas populli ynë, dhe kuptohet që interesant është puna e interesimit në muzika, apo në çdo profesion është me, si duket është me të lindur. Unë si fëmi jam interesu, kam nejt me babin, me muzicent në atë kohë, gjeneratës të artë, të orkestrës populore, si fëmi ku i kam dëgju, kur mblidheshin të unë në shpe, në ka pas jëmë boneja kështu të qefit, ku kanë kënu kangë të vjetra shqiptare, e unë pikrisht, më kujtohet që nuk flia, nuk kom shku, dhe të thët me flejt, as pak, po e qelësha më ngjezin me ta. Si fëmi, pse më intereson të muzika, më intereson të harmonia, më intereson këngë, gjë që edhe ja kum pa kështu themi hajrit, në moshën e pjekunis të ma vonshme, dhe më pas gitarës, themi kështu procesi qiftelia, pianoja, kitara, ndërsa në moshën 13 vjeqar, 13 ose 14 aty diku, të unë uzgju një interesim për instrumentet e kulturave, dëmëthon e kulturave të ndryshme botërore, qoftë muzikë, qoftë në histori, apo në kulturë kështu të më thellë. Nga mosha dëmëthon 13-14 vjeqar, unë fillova me u interesu për instrumentet e pjesës do të Azis, të Orientit, të e marë parasysh udin e këto sazet e ndryshme e tjere tjere, mos t'i përmendim shtu me rad. Dhe thjesht nga ajo kohë, mu më ka tërhek dhe të pikrisht muzika edhe e popujve të ndryshme dhe aj proces mund të kune nuk o ndalë. I kom nejt gati, i kom kushtu kohë, bile më kujtojt edhe në moshën më të mirë kur dikush, apo ne si fëmi, kur është për ta marim një shembul, është koha e mirë jashtë, apo edhe ndigjon që shokët e tu pëlluin, apo pëlluin ku ta diju në futbal, apo lojat ndryshme, nërsa une e kom bërë një gjithë të kundërtën. Une të themi shumë pak kujtej prej asaj kohë, që kom dalë me lujt ose me hup kohë të themi pa nevojshme. Fati mirë ka qenë që une në shpe ku kemi jetu në Maqedoni e kemi pas dhomën e instrumenteve, si kjo tash e kam. Dhe gjatë gjithë kohës une e kom kalu aty mrenda. Thjesht e kom kriju si një botë timën personale, ku jam ndje shumë mirë, kam qenë i rrethekum prej instrumenteve, prej gitarëve të babit, prej gitarëve të mija të cilat mi pat blej babin atë kohë. Edhe më kujtohet që i kom kushtu shumë kohë muzikës, të ushtru, ndështëta ka pos rast edhe gjatë gjithë ditëm. Ka pos rast që edhe s'kom hungër buk prej dëshires, për pasionit që kom pos për muzikën dhe cilin e kom edhe sot e kësaj dite. Në shkollë filore, kishe hapsir për talentin tënë? Po, në shkollë filore, kështu. Fatë mirësisht, unë më arditin kemi qenë thjesht në atë ko, kemi qenë një
kështu siç na kanë thonë edhe më të rriturit në atë kohë, kemi qenë fëmijë të vegjël simpatik, që kemi pas fatin e mirë me qenë edhe në atë kohë këngëtar, se unë dikur kam qenë këngëtar, bile edhe me vllahun nga një herë edhe marditin tallë mi se i thëm, ti e bo këngëtar se unë vendosa me i një instrumente, se për ndryshe. Po, na ka për cilë, për them, një fatim, i se edhe kemi pas shtu autoritet të shoshnia jonë, të fëmijët në atë kohë, edhe na ka ngëqyrë me një sy të mirë, thjesht se kemi qenë fëmijë të festivaleve, kemi qenë fëmijë të muzikës, fëmijë të artit, që kështu edhe në shkolla normal ka pas hapsin ku kemi mujt me shfash talentin për arsye se kemi pas lëndën e muzikës dhe aty kemi mujt me këndu kanë, kemi pas ato festat tonat të cilat kemi për shembull kemi pas hapsin me interpretu apo me marrë një rol si solist me korin e shokve në atë kohë e tjerë e tjerë. Çfarë vlerësimesh të jepnin mësuesit e muzikës? Kuptohet që gjithmonë kur je fëmijë, edhe nëse nuk e ke mrinë një pikë, ose edhe nëse ke mungesë në atë kohë për me kry një detyrë si duhet, po flasë në aspektin muzikor, kuptohet që puna e pedagogve, puna e mësuesve tonë, në atë kohë sigurisht edhe na kanë jep pak, na kanë motivu, na kanë jep kurajo. Nëse edhe se kemi bo një punë mirë, ata na kanë thonë bravo, shumë bukur, mrekulli, po falë fjallëve të mira të tyne, se një mësus apo një mësuse, ata njerës të shenjtë. Një fjallë e mire të tyne, një energji e mire të tyne, neve na ka shtytë për me punu dhe me ardhën këtë ditë ku jemi sëtë. Dhe thëtë, unë kujtej vetëm fjallë të mira prej, jo vetëm prej mësusës e muzikës, po edhe prej mësuzve të tjerë të cilit i kemi pas të mrekullushëm. Çfarë bëri që të jesh i fokusuar të muzika? Kishe në mendje ndo një pasion tjetër të moshës rinore? Kështu, unë e kom pas edhe pasion sportin, futbalin, të cilin me të vërtet e kam lujtë në mënyrë të jashtëzakonshme. Në atë kohë, në Prishtinën e atëhershit, unë si fëmijë mu ma pa të nëvu emnin Maradona. Se me të vërtet e kam pas edhe driblimin edhe kom qenë qashtu i vogël edhe i shpejt, edhe e kom pas pjesë të zemrës, po ashtu edhe futbolin. Po, duhet me përmend edhe këtu edhe një fakt, se doja im, e Krem Bërlajoli ka qenë njëri ndër lojtarët e gjeneratës të artë të futbolit të Kosovës në atë kohë. Edhe unë të themi, ka ana e babit, na e kemi traditë muzikën kështu 100%, po edhe nga ana e nanës, e kemi edhe muzikën, po e kemi edhe sportin. E tash unë i kom pas dy zgjidhje, dy rrugë. Po me që tash ndoshta ka qenë edhe fati jem me pas arditin ofër, që kështu nga ka lidhë muzika dhe kemi majtë muzikën. Po prapë thëmë, për kushtet të cilat kanë qenë tek ne, unë jam maj lumëtën për arsye që e kom gjithë, apo e kom zgjedhë muzikën. Pra shumë jam maj knoqën që e kom zgjedhë rrugën e muzikës. Tani është momenti ku Astrid Stafa, përveç se do të regoj se cili është shkollimi i tij muzikor e gjërat të tjera, do të regoj edhe se në sa instrumente me tela luan. Ndjekmi në vazhdimin e historisë suksesi. Cili është shkollimi yt muzikor? Shkollimi muzikor i imi është para se me u largu nga Prishtina, kam qenë në shkolltull të muzikës. Më pas shkollën e mesme e kam kry të muzikës në Maqedoni, në Tetov. Pastaj e kam kry fakultetin e muzikës, degën e artit muzikor, pra në Prishtinë, dhe jam në proces të përfundimit të magistraturës në Prishtinë, për muzikë, kuptohet. Sa të është dashur të ushtrosh në fillim që ta mësosh mirë lojen në kitarë? Muzika është proces
i cili kërkon shumë pun nga personin e fjallë. Pa marë parasysh, a është astriti, a është një person tjetër, është një proces i pandalshëm. Kur nuk është mjaftë. Nuk mund të themi që unë kam për shemb, kam bë studim me orë të tëra në ditë, por ne kemi mësu, apo të themi, ja kemi marë dorën konceptit bazë. Ja kemi marë, e kemi mësu thjesht, i kemi mësu ato atë sistemin e rregullt, atë strukturën të themi harmonike, ku aty hinë të thotë akordet, e pastaj shkallët, e arpegjot. Thjesht e kemi mësu sistemin bazë, por me na mundësu neve që me zhvillu pastaj muzikalitetin e më vonshëm. Po me gjithë atë, muzika është një profesion i cili nuk lën rahat, thjesht kërkon gjatë gjithë kohës gjana inovative nga artisti, gjithë mund është me qenë hap me kohën, duhet me përcjell trendin evropian, trendin botror, dhe me mujtë me gjithë njeri apo me kanalizu punën e vetë në suaza tila, ajo dhe t'ishte për shembull mrekulli. Po thjesht, une nuk ka puna që e luj vetëm gitarën, une e kam zgjedhë një shtek më të fështirë, duke pas parasysh edhe i luj këto instrumente tjera, atër se cili për këtune instrumenteve i ka ato kërkesat e veta, të themi i ka teknikat e veta, i ka mënyrën e interpretimit, e ka filozofine e të menduarit. Nuk është njësë si mira udit, apo buzukit, ose qiftelis, nuk është njësë si mira kitarës. Dhe tëtë është bërë një punë kogja e madhe, tu e pas parasysh, kur për më kujtohet ka njerë për thëmë, ku e këmë gjithë gjithat kohë, ku e këmë gjithë gjithat energji për me bo gjithë këtë punë. Sepse, nëse një punë bëhet, pa marë parasysh, a e ka bo astriti, apo e ka bo ndonjoni prej kolegëve të mi, unë e gjithë mund të themë, kur e shet anën si përfatësore, kur e shet produktin e gatshëm, unë sa letë po interpreton, themi muzicienti ose një artist, mirë po, aj e din se sa punë është doshtë për më ardhë, s'paku me mrinë qatë pikë. Në dhe të është, muzika është sakrificë, është mund, është, themë, është profesioni cili nuk në lenë ardhë. Nën stop kërkëm. Dhe duhet me qenë në vazhdimësi, në, themi, si sporti. E lypë gjithë ditë së tërvitjen, edhe muzika është një. Kur filluan të hapen dyert si instrumentist, profesionist? Dera par si instrumentist, ka qenë faktikisht, unë e kom fillu me punu me estradën shqiptare, qysh në moshën 16 vjeqarë. Unë prapë po thëmë, fati që kam taku njerës të mëdhaj, kam taku artist të mëdhaj, si të Shqipërisë, si të Maqedonisë, si të Kosovës, të themi, disa gjana ka njerë dhe nuk mundin me u spjegu me fjallë, se me të vërtet kjo ka qenë një dhurat, të themi, prej Zotit, me taku njerës të mirë, njerës zotri, njerës muzicient profesional, ku prej tyne kam su shumë gjana. Se nuk mjafton vetë me qenë interpret i mirë, po duhet njeri u pak me artë, për shembul, me pasë dhe një, themi, duhet të plëcohet edhe në aspektet e tjera. Jo vetëm interpret, po duhet të plëcohet edhe në aspektin intelektual, në aspektin e tashtemi edukatës, mirësieljes, në aspektin njërzor, në aspektin human, shumë faktor vynë për më ardhë deri të fjalla artistë. Fjalla artistë është një punë e madhe, një punë të cilën neve na duhet shumë me punu për me mrinë atë pikë. Se nuk o puna është artistë, po ka kërkesa dhe ka punë. Po, një e mirë ka qenë kjo. Se të kunë në familje, jemi muzicent gjithë nga ana babit, si që e cika dhe pak maheret. Dhe me djemë të agjës, ne në atë kohë kemi pas grupin As Band, i cili ende funksionon. Ajo ka qenë grupi imi parë, me djemë të agjës. Dhe ne kemi qenë në atë kohë djelmosha trinjë, kemi qenë entuziast, e kemi pas shijen e mirë për muzikë, sepse jemi rritë fatmirësisht me muzikë të mirë, jemi rritë, themi, prej prindve, prej gjyshit, e kështu me radhë. Oshë transmitu
Për është transmitu fakt energjia e mirë, se kanë dëgju muzikë të mirë, edhe ne thjesht në atë kohë, ne bënim disa gjana, edhe kemi lytë muzike pope, kemi lytë muzike rocke, kemi lytë muzike popullore të mirë fillt, muzike shqiptare, dhe disi në deshti fati me naftu edhe artistë ndryshëm, edhe ne pak tri, energjia e mirë, edhe në një farë mirë në ka ndimu themi e mira për me të kalu atë fazën fillestare, sepse është shumë vështirë për me deportu. Se mund t'jesh instrumentist i mirë, muzicist i mirë, por nëse nuk e ke derën, apo nëse nuk e ke themi tepiun e shtrum, mos të rojtë them se e kemi pas pak edhe më letë shkaku i prindve, se prind të themi në kanë shtruat tepiun e kuq, apo janë mundu për me nalon derën hapun. Mirë po, tash përgjësia tek ne është dy fishum. Se thjesht ne tash duhet me mendu, jo vetëm për veprimtarin ton, po mos me aprish edhe imazhin, apo të themi punën e mirë që e kam bërë dikur prind ton. Nësa instrumente luani? Këtu i komë në një, kështu, luaj në instrumentet duhet me përmen në 7 ose 8, ndështë edhe ma tepër, po, gitare, po shkojmë kështu, a? Gitare, buzuki, saz, ud, fretless gitare, qifteli, mandolin, zdija ku më harua dhe ne, laud, po, tet, luj edhe në piano. Dhe të instrumente kordofoni i luj, ndoshtë më falë, edhe charango, është një loj mandolin e Bolivis, Amerikës të jugut, edhe atë e kom interpretu. Ndoshtë edhe ma tepër, po cilëmi rrëth 10, kështu, themi që jam mundu me i studiu në mënyrë ku gjatë mirë. Se kuptohet që perfekcioni, ose themi në kërkim perfekcionit, ka shumë pun. Cili është më i dashuri për ty? Ha, kjo është pyetje shumë interesant. Kështu, kur kam fillu në me i studiu këtë instrumente dikur, pas në ko, atëre e kom kalu këtë fazë, se ka pas momente që më ka pëlqy ma tepër, të themi, udi, ma tepër se buzuki, ose më ka pëlqy gitara pa perde, ma tepër se gitarja, mirë po me kalimin e kohës, ty e bo atë balancin në mes instrumenteve, duke punu me këto instrumente, se ti mund të luash, po e ke vetëm në shpe, ndërsa unë këto i kom përdor dhe i përdori në industrinë e muzikës moderne, pra të gjitha instrumentet. Atëre se cili për këtyne instrumenteve e ka bëhat vendin e vetë në këtë zemrën time. Pra nuk i kisha nda, sepse i kom pjesë tjetës. A mund të luash pak për ne në udë? Sa thell u ke hyrë në studime këtyre instrumenteve? Jam mundu me, themi,
ta kuptoj esencën e këtyre instrumenteve, ta kuptoj origjinën, ta kuptoj thelbin e instrumenteve në fjalë. Kuptoj që duhet edhe ku, ende edhe më e madhe. Normal se më thash, ashtu si zhvillohet njerëzimi, ashtu si zhvillohet teknologjia, zhvillohet edhe ana artistike apo ana muzikore, sepse është pjesë e njerëzimit, apo jo. Deri sot jam mundu kogja kështu në mënyrë profesionale me i kuptu si instrumente dhe më pas me i interpretu, po di që unë vetë si natyrë jam më kërkus, nuk knaqna me pak, ose edhe nëse themi në një studio kam interpretu një pjesë një këngës apo një pjesë të albumit, për shembull ose një projektit tim, unë gjithmonë, edhe nëse është bë mirë, unë kërkoj me u bë mënyra kështu më superiore. Po thjesht deri në ditët e sotme është bën një punë kogja e mirë dhe besoj që me çet intensitet, me çet dëshirë, me çet pasion, kam e vazhdu edhe më tepër. Unë thash, është proces i pandalshëm, proces i vazhdueshëm, i cili kërkon shumë punë. Instrumenti i lashtë persian udi e kuptuat që është një nga të preferuarit më të dashurit e Astritit. Patëm rastin të dëgjojmë e shikojmë edhe një performancë të veçantë të Astritit për emisionin Histori Suksesi. Do të kemi një performancë tjetër pak më vonë në kuadër të kësaj pjese, ku do të luaj edhe në kitar, një pjesë improvizuese, një pjesë e këndshme do të ndjekim në vazhdim, por do të kuptojmë edhe diçka rreth përvojës së ti si ligjërues, si është Astriti si pedagog, në sa zhanre muzikore luan, e shumë gjëra të tjera që lidhen me karrierën e ti multidimensionale. Do të thonë, përveç se instrumentist, ai është ka krijuar shumë instrumentale autoriale, është pedagog, e gjithçka që lidhet me muzikën është e ti, është pjesë e ti e pandashme, e që ka shoqëruar gjatë gjithë jetës së tij deri tani. Ndjekim në vazhdimin e emisionit Histori Suksesi të tjera pyetje interesante me përgjigje interesante nga personazhi Astrit Stafa. Në sa zhanre muzikore luan? Po kështu, nëse e shofim anën, themi anën e dëshmuar, sepse muzika është njëra nga profesionet me të cilën nuk don fjalë, por don vepra. Apo jo, muzika dëgjohet, dhe ajo që mu fakti më gëzon më tepër që me këto instrumente të cilat unë i posedoj apo i luaj, themi deri tash kom luajt kështu bajgi shumë stilet ndryshme, duke fillu prej muzikës popullore, ose tu fillu prej folklorit, pastaj në muzikë popullore, tash muzika popullore shqiptare është shumë e gjerë, varet prej treva, prej viseve, po kom lytë muzikë të Shqipnisë Veriut, Shkodrane, muzikë të Shqipnisë të Mesme, muzikë të Jugut, muzikë pjesës të Kosovës, folklorit Kosovës, muzikë popullore, artistike të vendit tonë, Kosovës, më pas kom lytë pop, rock, fusion, muzikë orientale në përgjithësi, muzikën greke, muzikën turke, muzikën e indisë, muzikën artistike. Do të thotë po flasim për muzikë artistike. Kam interpretuar edhe vepra kështu klasike, të Amerikës Latine, kam interpretuar vepra mix për shembull për gitarë elektrike dhe orkestër klasik. Kam interpretuar koncert për laut, thjesht i kom pas disa momente në jetë ku kom luajt koncerte shumë unikate me këto instrumente. Që kështu edhe në për emisionet të cilat edhe ku jam pjesë edhe ku punoj, aty për shembull kom luajt ose i kemi luajt themi me grupin pothuajse krejt zhanët e mundshme. Ke pas mjaft bashkëpunime me artist vendor e të huaj.
cilat do t'i veshoje si më të rëndësishmet. Sa i përket bashkëpunimeve, po e vërtet është, dhe thotë bashkëpunimet janë shumëta, edhe po vazhdojnë edhe më tepër, edhe çdo vit që po vjen, po shtohen bashkëpunimet edhe më tepër. Me artistët vendor, më po thuj se gjithë i kam mik, ose i themi i kam miq, më falni, kam bashkëpunu me artist nga Shqipnia, me artist shqiptar që jetojnë në pjesën e Maqedonisë dhe artist shqiptar të Kosovës. Sa i përket bashkëpunimeve vendore, unë jam shumë i kënaqur, do të kemi edhe marrëdhënie të shoqërore të jashtëzakonshme. Unë nuk do të veçoja asnjë sepse si për shembull nëse do të bashkëpunoj me secilin prej artistëve, atëherë secili e ka stilin e vet. Unë jam munduar me u përshtat në stilin e secilit prej këngëtarëve me të cilin kam bashkëpunuar dhe ja kemi dalë mban, sepse nuk është lehtë me u përshtat do të thotë kërkesave të këngëtarëve tek ne, sepse secili ka ato veçoritë e veta, secili ka kërkesat e veta, stilin e vet, mënyrën e interpretimit, mendimin muzikor, po megjithatë unë nuk kisha veçuar sepse secili prej këtyre bashkëpunimeve e ka vendin tek unë. Unë jam kënaqur me secilin prej kolegëve që kemi bashkëpunuar deri më tani, qoftë me ata vendor, qoftë edhe me ata internacional. Ke marr pjesë në shumë festivale, organizime muzikore brenda dhe jashtë vendit, cilat janë disa prej tyre ku je ndjer krenar me pjesëmarrje. Me momentin njeriu që kur sukses mrenda vendit vetë, se kuptohet, pa të njoftë populli jytë, nuk ke ku shkon më tutje. Thjesht performancat ose koncertet në përgjësi mu më kam bo me undje krenar, sepse kur mrim ne si artist, me marë duar të kitet, themi aplaudimin e publikut, mënyrën e sinqert, mënyrën më të mirë të mundshme, atëre ne jemi rrugë të mirë për me kry detyrën ashtu si duhet. Sepse, më thash, gjithmonë do të me mundu me sjellë risi, gjithmonë, asë njerë nuk është mjaftë, themi, në interpretim. Gjithmonë, është dashtë edhe këte me vlu, ose është dashtë edhe këte me përmjësu, po me gjithate, me jetën artistike, muzikore, deri me tani, jam shumë i lumtur dhe jam shumë krenar, edhe për performanca që i kom pasë, mrenda apo jashtë vendit. So albume autoriale numëron Astriti? Kështu, sa e përket albumeve, ose projekteve, ose koncerteve janë të shumëta. Abi, po të themi, janë pjesë shumë projekteve, që nuk i kisha përmendë, sepse janë të shumët. Ne, mendoj gjithë e dinë që unë jam pjesë edhe muzikës artistike në barë shqiptare, po jam edhe pjesë e muzikës moderne në barë shqiptare, ose të themi në industrinë muzikore, moderne. Tash me fillu me i numru ato dalin shumë. Po thjesht, jam pjesë e shumë projekteve, shumë, unë prapë thëmë, jam shumë i lumtur dhe jam shumë, ndjehem shumë mirë që kom qenë pjesë e gjithë këtyne projekteve, po flasim prej pas luftës e këndej. Do të të ofër 20 vjetë. Nuk ka këngëtar apo këngëtare të njohur të estrades që s'ka pas së paku një bashkëpunim me ju, si të pëm të ndijesh ky fakt. është knatësi me kur të respekton ose kur të respektojnë themin shumë kolegët dhe kolegët në përgjësi, sepse knatësia më e madhe vjen kur puna e dikurshme, puna e sinqertë themi, puna e palodhshme e dikurshme nuk është puna që dikush të paguhet më vonë, po respekti nuk blehet. Vlerën me të cilin ta jep publiku ose ta jepin kolegët, ajo nuk ka të themi, nuk ka vlerë caktume, ajo nuk paguhet. Edhe është një ndjenje jashtëzakonshme kur mftojnë edhe kolegët apo kolegët, edhe ne si ekip ja dalim mbarë me e kry për shembull një projekt në mënyrën më të mirë të mundshme. Edhe thjesht është edhe me kolegë në përgjësi bashkëpunimet edhe mendoj kam qenë pjesë pothuajse gjithë hiteve në industrinë muzikore të muzikës moderne shqiptare dhe ajo më bën më një jashtëzakonisht mirë. Ju jeni edhe ligjërues muzike, sa e kishët e vështirë ti përshtatesh e natyres së punës si pedagog? Puna e pedagogjisë muzikore është një
Themi, është një koncept tjetër, është një filozofi në vete, është një punë, ose më mirë të them është një proces më ndryshe sesa kjo e anës skenike. Është krejt e kundërta e kësaj, pra me kërkesa, me ideologji në përgjithësi, po sa i përket përshtatjes, nuk më zhdasht shumë kohë me u përshtat në edukimin muzikor, apo themi në mësim dhe njerë muzikore, për arsye se ne veç kemi qenë të pregaditun prej gjatë procesit të kryerës së fakultetit të muzikës, ku kemi pas lëndë metodologjisë në përgjithësi muzikore, të cilët na kanë aftësu që me evitu problemet apo me ditë se si me u gjinë në situata të ndryshme gjatë procesit mësimor. Edhe të themi, jeta është vetë shkollë, të thotë njeriu gjatë gjithë jetës gjithmonë e korrigjon veti, nëse para 5 muajve ke bu një proces ndryshe, mas një 5 muajve ose mas një viti atëre ishe të metat, ose thu, ok, këte e kom bë gjatë këti viti mësimor, mirë po do të regulloj. Po thjeshtë, unë jam përshtatë jashtë zakonisht mirë, punoj në shkollë shumë të mirë, me kolektiv të jashtëzakonshëm, ku të ne mbizetron energjia super pozitive, nxënësin të mrekullueshëm, edhe e kom pas shumë të lehtë me u gjinë mesin e njerëzve edhe njerëzve profesionistë, shumë lehtë, shumë mirë. A mund të luash për ne diçka në kitarë? Kuadër të 7 pyetjeve të fundit për Astritin, ai do të tregojë edhe nëse i ka ndodhë të gjendet në një situatë të pafavorshme, të papëlqyeshme, të gjendet para një instrumentisti të keq dhe në mënyrë të dhunshme të detyrohet ta dëgjojë atë. I ka ndodhë apo jo, do të kuptojmë në vazhdim, sigurisht do të kuptojmë edhe se cili është sipas tij gjithmonë instrumenti mbret ose mbretresha e muzikës. Në vazhdimin e histori suksesi në kuadër të 7 pyetjeve të fundit për Astrid Stafen. Njerëzit të njohin edhe për sensin e humorit, na tregon një barcolet. Sa përket barcoleta, në fakt, nuk jam që, ja kom anën tepër, po, çka më i me thonë, është kështu. Normal që mundona me kriju një atmosferë të këndshme, një atmosferë të mirë, sepse ashtu e kom edhe personalitetin, jam tip i arritshëm edhe mundona gjithmonë jetën me pa në atë anën pozitive. I marr gjithmonë gjanat e mira. Kudo që ti jam në rreth, qoftë muzikor, qoftë shoqëror, qoftë familjar, normal që mu më aktivizohet pak ai sensi i humorit, po më tepër unë me një temë caktuar me të cilën flasim apo jemi në proces bisedet, për shembull, nëse kam në një bisedë me shokët,
atëherë automatikisht atë bisedë ja japi atë themi atë dozën e pjesës të komedis të astritit edhe merr komplet një kaje interesante, një kaje me cilën i bëj edhe më kënaqë edhe me qesh edhe shokët e mi edhe vetja. Po se për këtë këtyne, themi, na që i themi vicave, ha? Barceletave nuk jam fort nuk jam fort i mirë, po e që kështu kush donë në herë me pas kështu një pas ditë të këndshme, që ku jam. Mi andrish ditën, me kafe, pak më abet, e kështu më rrallë. Nëse nuk do të ishe muzicjant, çfarë do të ishe në jetë? Futbolist, 100%. Kështu, pa dyshim. A ke qenë ndo njeri detyruar të dëgjosh ndo një instrument të kesh? Nëse po, çfarë mendoje në ato momente? Rastet ka qenë për atynet më të ndryshmeve, njetën time. Ka pas raste, themi, ku kom dëgju edhe instrumentist të tjerë, nuk do të thëja instrumentist të kesh, sepse unë e besoj që të çdo njeri apo të çdo instrumentist ekziston ana e mirë. Unë gjithmonë jam mundu edhe për shembull të gitaristat që kanë qenë fillestar, jam mundu me ju jap kurajë, jam mundu me tregu diçka prej eksperiencës time, themi ose me jep një instrukcion për të mirën e tij, ja themi më shkurtu rrugën, rrugën nëse për një teknikë caktume do t'i duaj edhe 2 javë ose 3, unë ja kom tregu një metodë, mënyrën më të sinqertë të mundshme, po thjesht unë do të thëja kështu, te se cili artist ekziston e bukur, vetëm duhet me ditë me stimulu ose me nxjerr të mirën nga ai ose nga ajo, varet. Cili është mbretja apo mbretresha e instrumenteve në përgjithësi? Sipas njerëzve thuhet që violina është mbretresha e instrumenteve në pjesën e Europës, kuptohet. Në pjesën e Azis, ose themi pjesën e Persisë, Turqisë, Arabisë, mbreti është udi, sepse ka qenë instrument mbretror, dhe u shlujt në palat, edhe veprat kur janë shkrujt, kur janë mendu për te, dhe tëtë udi ka qenë simbol i muzikës mbretrore. Por në mendej që ndështa e kanë marë këtë emën, për ashtu se kanë qenë më dominante, më dominuse, ose kanë qenë instrumentet e cilat kanë pri, instrumentet e cilat kanë udhesh, po për mendimin tim, se cilë instrument e ka në gjyre në vetë, se cilë instrument e ka të bukurë në vetë. Orë si sigur në natyrë, e din si e marë shembulune, së mundesh mi krasu lullet, se cila lullet është e bukur. E po dhe kjo është, në një orkestrë se cili instrument është lullet, pro se cili instrument e ka bukurin e vetë. Që shtu për mu kretë instrumentet janë mbretër e mbretresha. A mundet cili do këngëtar apo këngëtare të marë shërbimet e tua si instrumentist kundrejt pageses? Kështu, une zakonisht i kam bashkëpunëtor të mi, me cilin mo veç ka shumë vite që jemi bashkë edhe e për cilin një tjetrin në muzikë. Kuptohet që une punoj me këngëtar të cilet janë pjesë, ose kanë qenë edhe maherët pjesë e estrades, këngëtar të cilet janë tashmë të mirë një orë dhe njerë që kanë pru gjana të mira, ose që kanë pru për shembull këngë, që kanë pru hite, ndërvite, e une kam punë dhe tëtë me nivelin e këtyne këngëtarve, po kam punë edhe me këngëtarë edhe më tri, por atë në gjanëve të ndryshme, sidomos edhe këta të gjanit themi rap ose hip-hop, edhe me këta, edhe me këtë pjesë kam bashkëpunime të mrekullueshme, kam punë edhe me këngëtarë të muzikës popullore, kam punë edhe me këngëtarë të muzikës letë, po thjesht une bëj pjesë me këngëtarë të cilit janë themi të cilët njifën në estradën në barkomtare. Po, pse jo dhe knaci është gjithmonë me pasë edhe me artistë më tri, ndoshta që nuk e kanë famën, që nuk e kanë emnin, ose të themi autoritetin e këtë një këngëtarëve në fjallë, mos t'i përmendim tash me emna, po unë jam i gatshëm me bashkëpunu me artistë inovativ, me artistë të mirë, me artistë të cilët e dojnë muzikën në mënyrë sinqertë, me zemër. Kur je bo nervoz, më së shumë ti? Natyrën e kam që mësë më bo nervoz. Edhe mundona njetë në mënyrën minimali më bo nervoz. Edhe kjo është shumë e sakt.
Po pjesa më nervoze që neve na bën ose mua në këtë rast është gjithmonë pjesa kur i luaj koncertet me jo nervoz në atë aspektin, themi nervoz sikur kur bëhet njeriu në përditshmëri nervoz. Po është një nervoz, nervoz themi ose më mi ta quaj kujdes. Është një kujdes i cili neve çajo kujdesi në klapa, çaj nervoza, neve na bën më të vëmendshëm, na bën kështu më të kujdesshëm që me çën interpretimi më i mirë. Do çaj është faza kur e marrëm një koncert me interpretu ose pa marrë parasysh një pjesë ose një projekt ose çka ka të bëjë me interpretim ose me muzikë, e çajo çaty faktikisht fillon ajo faza që ja dal mirë, mos ta zgjoni veten, mos ta zgjoni publikun, kjo është. Por ndyshe në jetën e përditshme pak a shumë ndoshta bëhem nervoz, sepse e kemi këtë jetë, unë them gjithmonë ta jetojmë mirë, pse të bëhemi nervoz? Ta gjejmë anën e bukur të jetës, kaç. Po cilin person jeta jote nuk do të kishte kuptim? Në jetën time ka njerëz të cilët do të thotë i kam pjesë të jetës, i du, të fillu prej nanës, të fillu prej vllaznive, prej familjes përgjithësi, pastaj familja ime ngushtë e cila tashmë është shoqja, bashkëshortja ime, Jehona, mirë po, kështu që i thojmë, qërshia mbitort e kom vajzën ti me Elinën. Dhe kjo është, për momentin Elinën e kom shtu në top nishin, me cilën pate une nuk e di si do t'ishte jeta. Edhe jam i lumtën që e kom atë bukuroshën mesin tim. Shikues të televizionit Dukagjeni, ky është emisioni i parë Historisë Suksesi për vitin 2019. Kemi një sezon të gjatë përpara. Shihemi javës së vjen.